që të ketë referendum duhet të ketë dhe kundërshtar, nga Astrid Patozi. Këtë dashurin që ka shpërthyer për referendumet e kam shumë të qartë se nga vjen. Ndoshta dhe nga fakti se në Shqipëri janë bërë shpesh dhe kanë zgjidhur punë ato që nga viti 1998 kur u miratua kushtetuta. Por problemi është se që referendumi për listat e hapura të bëhet, duhet që dikush të mbrojë mbajtjen e tyre mbyllur. Do të thon, dhe deri tani nuk ka dalë asnjë trim që t'i marr përsipër listat e mbyllura që të paktën të kishte kauzë referendumi. Të mos hyn fare pastaj në teknikalitete që duhen 28 deputet apo 2/3 e parlamentit për ta vënë në lëvizje dhe për ta çuar në dorë të popullit këtë vendimarrje. Dhe të gjithë e dim parimin e shenjtë juridik se kur nuk ka padi, nuk mund të ketë çështje.